Qose ne bëjmë gallat gjithë vitin. Kur vjen momenti i zgjedhjeve, mos u çuditni që ata bëjnë gallat me ju. Sepse po bëre gallat gjithë vitin, është si punë gjinkallës, e dini shumë mirë atë të La Fontaine-it me Milingonën. Ai nëse ti gjithë vitin je tralala, në fund të vitit kur të vit dimri, do vesh trokazh ndërsa do kesh thot. Kush është tralala? Nëse ne bëjmë këtë lloj, nëse ne fillojmë dhe themi, pra, na u hodh një kock. Kush janë qetë? Kush është kjo? Kush është ajo? Po jo ai qeshte, jo ky llastoj, jo kështu. Jo, jo, sot. Po si ta komentoj? Sepse sot ja ku po ta them unë, është si pari dhe siç më kanë dalë ato që kam thënë një sezon dhe falenderoj Zhenjën që më ka bërë pjesë të kësaj studio dhe më ka dhënë mundësinë të kem një foltore. Siç kam thënë një sezon rresht që do të bëhen në vjesht. Dhe ja ku po ulën trujezën e bizetimeve, përsëri po ju a them. Nga burime ende të pakonfirmuara ose më lejoni të kem të mijat, është si pari i një reforme që po vjen. Dhe do të shohësh shumë figura që do të shohin portën e gjykatës. Vendimet që do miren, tani dihet turma dhe në kohën e Napoleonit, apo të Luigjit 14, u lërinte për gjak, kërkonte që varje të bëheshin në mes të sheshit, po nuk jetojnë më në mesjet. Dhe sigurisht, kur gjykata jep një vendim, duhet arsyetoj vendimin, le të shkojnë në apel, le të... Ato janë çështjet gjyqësorit dhe unë nuk jam ekspert, nuk mund t'i di.